Aty duket në fakt si kur je në rrugët, në rrugët e kryeqytetit. Po. Pa diskutim, Dortmundi do tjetë kuqezi dhe kjo është e sigurt, sepse edhe biletat, interesi e ka treguar këtë, por fillimisht letë marim emocionet e këti zotrije. Si quheni të lutem? Quam Valenura, jam nga Gjakova dhe jetoj në Republikën Qeke në Pragë. Sot ke u thuar? Kam ardhur sot për të përcjellë kontorin. Dhe një herit jam miku i Qazim Laçit dhe gjitha ndjeshjet e kualifikimit i kam përcjellë të kombëtarës shqiptare dhe jam krenar që kem qenë në vendin e parë dhe sot i dëshiroj me një rezultat pozitiv Shqipërisë. Fitoria është ëmbëlsirë, edhe barazimi nuk është keq, por e kam parandjenje që do i rafim italianët. Konkretisht, çfarë ke Qazim Laçin dhe a ke biseduar para europianit me të? Qazim Laçin e kam mik. Jemi njoftuar në Çeki kur ka qenë ndeshja miqësore ndërmjet Republikës Çeke dhe Shqipërisë dhe aty kem bërë një ndrim. Më ka dhënë fanelen e kombëtarës shqiptare të veten dhe më ka marr flamurin dhe prej aty ka filluar një miqësi e ngrohtë ndërmjet meje dhe Qazim Laçit. Edhe kam biseduar me atë konkretisht për çfarë do bëhet për ditën e vijim. Me ka thënë gjithçka është mirë, gjithçka shkon në duart e sigurta. Jemi tu përgatit për ndeshjet e kampionatit evropian dhe Forca Shqipëria. A ke takuar shumë shqiptarë sot në Dortmund? Unë kam marrë që nga ora 6 mëngjes, ka kam kalu, ka kam rrugës, ka kam marrë prej Kassel. Gjithë rruga ka qenë e mbushur me shqiptarë. Po shpenzime ka patur shumë për të ndjekur këtë ndeshje? Shpenzimet nuk, mua nuk bëjnë punë këto, se unë kam marrë për ta përkrahë kombëtaren dhe kam bërë atë punën që e kam bërë dhe kam si më thonë, oferuar dhe kam shumë emocione për ditën e ndeshjes sotme. Tani, kjo është rruga që të dërgon të stadiumi si Gal Iduna Park, kur do të luhet edhe ndeshja. Do të bësh në këmbë, apo do të marrësh në mjetë e transporti? Jo, do ikin këmbë. Për që juar dhe qytetit? Gjithë. Kam, do i përcjellë 3 ndeshjet e kombëtarës shqiptare dhe do i përcjellë si me Italien në Dortmund, si me Kroatin në Hamburg, si dhe me Spanjën në Düsseldorf. Por me shpresë dëshiroj që Shqipëria të kualifikohet më tutje. Edhe kam asi bindje që do ta kaloj. Faleminderit. Forca Shqipëri. Alda, do të vijoj me tjera intervista pasi po, tifozët shqiptar këtu pa diskutim. Gjithandej ka bluza kuqezi, ka flamuj, ka plis.